Ja, më se prekse e donat mytë. Në gali uti shumë për sabat të dypë të njërë në bobë. A, po më pra të kukula. Ko pas ullë, thau që u valë me. Ko tha, e pse, dha për shkjep kë? Ashtë për këko shumë bolë. Tha, po për do. Për ty. Po, që tha? Tha, po pse për shkjep, tha, spjetë, kështë ka në të minë, tha keve. Ashtë për këko shumë bolë. Tha, për e me, tha, po për në zohë, që të ta qitë venë, në këmë lukë.